Jemi përsëri së bashku, ndrojmë krejtësisht temë në Beograd, protestat vazhdojnë të rriten si shenjë reagimi ndaj asaj që konsiderohet si vjedhja e zgjedhjeve nga partia Aleksandar Vučić. Edhe vetë kandidati i Vučić ka theksuar se Beogradi po shkon drejt një lufte civile. Unë kam në një lidhje direkte gazetarin Krenar Shala, do doja që regjia që gjithkohës më ndihmoj dhe me pamjet e protestave në Beograd. Krenar, të përshëndes, faleminderit për kohën. Përshëndetje. Realisht mund të shkojë drejt një lufte civile, si komentohet, si e shihni ju dhe mbi të gjitha çfarë rrezikon vërtet Vučić pasi i fitoi zgjedhjet ashtu si i fitoi? Kërkoj ndjesë një përmirësim të vogël teknik, edhe pse s'është as pak i rëndësishëm, por jo është rëndësishme, kemi komunikim perfekt. Po jam veprimtar i shoqërisë civile. Okej. Po është pritur. Është pritur që do të ketë kështë përdorim të procesit votues në Serbi, ma dje më duket si një në vitit 1996, kur në atë bot ish presidenti Milošević i kështë përdorim zgjedhjet nga ku rezultoj me protesta të më dhonë, nëse më bani men. Edhe këto dit ka indikacione që opozita është, nëse më të them ashtu, rebeluar dhe organizuar për ta sfiduar pushtetin në Serbi si rezultati i kishpërdërimit të procesit zgjedhor. Po ashtu, kemi edhe reagimin nga ana e bashkisë ndërkombëtare që ky proces nuk ka ecur si duhet dhe i bëjnë thirrje autoriteteve që ti marrin parasysh kërkesat dhe të sigurojnë që procesi zgjedhor të mbahet përsëri nëse nuk jam gabim në qytetin e Beogradit. Në qytetin e Beogradit, sa gjasa ka të merret seriozisht kjo kërkesë e bashkimit evropian, kur në fakt edhe më herët, në momentin që u zhvilluan zgjedhjet, paralajmërimet ekzistonin dhe askush nuk i vuri vesh, po themi. Për shkak të rrethonave delikate gjeopolitike, thirrjet e bashkisë ndërkombëtare do të hasin në vesh të shurdhër për sa kohë opozita në rrugë që gjendet në Serbi nuk arrin ta detyrojë pushtetin atje që të riorganizojë zgjedhjet. Sepse nuk ka asnjë lloj force në fakt, kënaqë flasim hapur, nuk është se ka ndonjë lloj force se si të mund ta bëjnë pushtetin që të shkojë dhe një tjetër në zgjedhje, sepse Vučić me drejt do thotë unë isha një herë në zgjedhje dhe fitova. A ka mundësi Bashkimi Evropian të ketë fuqinë ta ndihmojë këtë opozitë për të realizuar këtë zgjedhje në mënyrë të drejtë? Kjo është ideja. Ka indikacione që një pjesë relativisht e madhe bashkisë ndërkombëtare mendon që Vučići duhet të jetë në pushtet, sepse është mënyra më e mirë për të zgjidhur problemet në Ballkan. Po këta njerëz janë naiv, nëse mund të them kështu më but. Njerëz nga Bashkimi Evropian, po më thoje? Pse? Si mund ta sjell paqen në Bashkimin në Ballkan Vučić? Që një pjesë, sepse ata mendojnë që një pjesë e konsiderueshme e opozitës është edhe më radikale. Kjo është politike e shoqërisë serbe, që të bëjë opozitën edhe më radikale në mënyrë që qeveria të duket më e but dhe më e pranueshme për bashkësinë ndërkombëtare rrjedhimisht për perëndimin. Pra është fatkeqësisht lojë të cilën e luan Serbia dhe të cilën nga e cila bie pre një pjesë e konsiderueshme e bashkisë ndërkombëtare, sidomos tani më kur e kemi parasysh që bashkia ndërkombëtare është shumë e fokusuar në luftën në Ukrainë dhe në luftën në Gaza. Teksa të dëgjojmë shumë vëmendje, më lidh një pyetje dhe më thuaj nëse unë kam gabim dhe si e mendon ti. Mos ndoshta realisht Bashkimi Evropian dihet paksa i kërcënuar nga Vučić dhe nga gjithçka që ai shpesh ja ka thënë dhe hapur në sy me idenë që në rast se ju nuk na doni ne bashkohemi me Rusinë në çdo moment. Ata që mendojnë që Serbia mund të bashkohet me Rusinë, ata janë thjesht njerëz naiv, janë burokratë të cilët mendojnë vetëm për karrikën e tyre se si të mbesin. Pra bien prej këtij presioni, po më thua. Mos harroni që ka shumë diplomatë dhe politikanë të tillë në Bashkinë Ndërkombëtare, fatkeqësisht. Por po ashtu, është e vërtetë që Serbia ka potencial të madh destabilizues në Bosnë, në Maltezi, në Kosovë nuk jam më i sigurt. Deri vonë ka patur, por tash nuk mendoj ashtu. Pra, ky potencial destabilizues përbën shqetësim për një pjesë të konsiderueshme të bashkisë ndërkombëtare dhe ata dëshirojnë që fokusi të mos shpërqendrohet nga lufta në Ukrainë dhe lufta në që është duke zhvilluar në Gaza. Pra,
Qëllimi i Putinit ndërtjerash është që ta shpërqendroj bashkinë ndërkombëtare në mënyrë që të mos mund të fokusohet vetëm në Ukrainë dhe kështu të dobësohet përkraja ndaj Ukrainës dhe kështu të krijohet një mundësi më e mirë për Putinin për të zbatuar politikën e saj për ta pushtuar të Ukrainën.